Ha, që po vjen ky regjisori, artisti, skenaristi, Ani, po braktisja e vjen nonës. Edhe që qani, na të foli me risni. Ah, qa jemi ri, alo. Qa ki kështu? Qa ki kështu? O smut bre, ja. Kush të ka shko kërë këtu? Që punën që po hi pa thirë, kam ju kallzu ma vënë, që ta që ta kry. Që kam hi pa thirë. O marova bre. Ha? Smut bre pi kiqme, vashko bona Jo, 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 pe kiqme. Qysh m'ja bo bre? Prej kurrizit tuj, prej unazave, prej... Mi ka qitë mjeki do kokra. Çfare? Do fërasi qira, që i thujnë. Po? Ti pe din, që po të të përdor. Po shumë mirë, janë shumë... Mirë? Të efektshme ato. Të efektshme, na po që shkam ka qitë, o, na mu. Pa që to, e ke përzije. Qysh me përdor, thonë e. Pa që që to, e ke përdora? Kjo për ty, hata lak, maj ma, se lje për mu. Po, ko, na tha përdore, te ko marrë për kalle dhe po këqyri, Po lexoj me to. Ha. Për që të sens, miq me bo grishta të vogla. E, a që për mas? Ja, ja, pa e të rruma. Për që shtu miq me rëqi për ta japë se ja. Ose që ja shokë me tu aty në doktorëve. Që ma kanë qitë, i kishin një 3-4 shokë, doja po. për gjysh të që. Se ka laj pjavë qitë një pacienta. Po pse s'pe dhen pak me bo ma të hollë? S'bën, tha veç qështu. Edhe me dheze mropa. Për qështu në, së në vini mu dhe të teqë të qëfar. Oj miri, ka bot fola. Se jem konë bojë të pejës, o në jem. Që? A po do këna shtë ndritë. E për shka shkon bojë të pejës, për përmasa? Që të ka të zë, i ka bo të fola një shoqe e jotja e klasës. Po. Ha? Tha, jena konë të vogla, jena konë shkollë bashkë, po shkam, umë që ditë kë, aja i shkonë që shtë që plak. Plak, sa të që luke, e? Tha, me vonest kanë shti në shkolla, shka? Po dhe? Tha, ju, ju, tha, shti në klasë me mirin, tha, pasha zotin pu. Thash vëllai pas ke ngel na i vjet. Po mos u kon mësusja. Po dhe njëri thash ka dal. Tha jo janë klasë kom pas. Thash mos je kom mësuse, tha ju, drejtoresh ju. Tha vëllai tha mocanike jena. E tani kur i thash Miria o Pepa, de po. e bukur hala po shtyhet me treja munaj ke ka pak veç shokë përpjet mu çupi bojës, a de. Po, dhe ke je që ku jam, që ku jam, thash, e po shalloj ty. Thash ke që ta burra po të thirri, thash luke, thash ka pos puna jote. Thash veç Fjala loke po të kallzon. Po, ti plus, ti plus në hall me ata. Thash, para me do miris, ai thuhet loke miris, po shallah. Jo, ja, thash, mi tho miris, mi tho loke, thojnë ka katranun kalimi. A u publik sa shtu bre? Pasha zotin E, ka ka gjetë, thash, ka ki këtu, thash, ti që u ploke para mirise, për me, tha, na konë Beograd, kër na konë vogla, tha, në eksuzion, Tani na kon tha në Slloveni, atë po të kujtohet te po, shpella, po. e keni vizitu. Miria tha ko me do kule, një asit princ, me e modha ko pishmime, tha, po shumë e re, ja keni hongër bukën në Slloveni krejt, a ju kujtohet? Qëre, krejt po të besoj veç aty të kulet jo. Ja, e, se di tha këse kulet jo. Komtare veshje, më falë. Veshje kombëtare. Veshje kombëtare është diçka tjetër. Ku ja keni hongër bukën krejt ato, janë ju kanë prua pec sloven bukë, se shqiptarë të hongër bukë. Po dhe. Po, hajde pe pranoj edhe qëto. Edhe këtu e shka më tha, tash, që ta dësha me dolë që tu. Tha bëni të fola miris, tha kallzoj që një javë dit, kena flajt bashkë, tha me një dhumë. Ha. E edhe mi kallzu Naimi se li mu livdaj ke the ke unë që në kom flajt me mirin, the ke, Me thotë që pas ka flajt edhe dikush me të para të. Jo, i sot! E, ka mirin, qysh me bo roni si aja. Thash, o, do të punë, thash, Miria ka një muj dit, hanë veç salat. Thash, sa bo këtë, nuk e shumë, një tepsi laknure, këshin pru për shis miri. Nglap, nglap, nglap. Thash, e shka u bo që ti U plake Miria jo, e tha e ka burrin doktor, tha burri ban zoj, tha burri tuj. Tha jemi, tha na ka mytë të bo punë, tha aja mjekin të kryt, tha për natë, tha e bo kontrolën. Tha për ata e di, se thash e di, na jemi për natë, mësë ja bo kontrolën, bile tensionin ja marrë. Se kur jem koj vogël që ka zej publik, tha i kam të si, Po? unë e shkoj se agje na jem me najtë, edhe shka di, sa i vogël sa trua, sa ka të shason shpi, isha në dhomë t'fjetës, kur isha, Këtë jam mo tensioni. Njeri ato në dorë, na ime atë senin që e frym këtu. A që na jem që ka baban, se këtë jam mo të të tesmiri Po dhe tensionin. Po, se Qa shtë matët në dorë? Ka hongër të ke pite. Ani, mas një ove i shkan shku të vetë kjo. Po? Edhe e zatet atë të Maria merë, njerë mi dha. Tha, he, qa ko trej, thash, ku gjo, do groh, thash, janë ko me nejtë të Naimi, ja matë ke tensioni si kur tyje. Pas kom ditë gjonë, si jam shku natë, në për ma, të shku mas bombona, veç kom karkësit papushet, babi, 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 po rrenë. E, runu me shpionon një fërë se njeri të më me bo mirë, po bëjtë Edhe të Naimi me po. ma tensionin, se nuk është mirë. E, shka ta kom po sherrin, t'ju ka zë edhe diçka. Për Naimin se... Jo, ti sherrin, ti sherrin ja, ta kom po sherrin, se këgjë po vetë, a je martu, a je A përse veç që ja nise me folë me mu drejtove, tash, tha, të Po me ti valloj, po te mjeki si që ka ishtë mene dhe dhomi. E llogaritë ti edhe me shti mrapa që ato. Që të pjallon drejtorit, a si më të A drejtorit? Të, qëre, ti je doktor. Po. Dhomë të të dhimë, si që ka ishtë mjeki të men. Po, edhe se je keq. Po, kjo është mjek, po ja kom po sherrin këtina pasha Zotin. Ha! Pjo ka të zej publiku se se din. Jo, qka? Ky, të njëherë i bëjshin shmi sunet me xharrah, a kon. Xharrahi s'ka pos shkull. Po? Një motor vike në përkaton, rap, cilën shmi e zonshin, e kurtalishin. Unë e gjithë komike, komike, ma i vogli për shmive, në tha, Vallaj, tha që ki djalë, tha po më dhimet se këta tjerë, tha me xharrah i kalon sa katë. A me mjek po kim qef. Hajt me mjeke. U më qunë të mjeki kur Naimi. Ha! Haj, ku, ku, veç sa kish pas diplomu. Mos kallzo! E më vi, e po kallzoj se sa katëm kjelo. Veç sa kish pas diplomu, ky. Ha! Unë gjafsha këto, këngëtore, moderatore, e ka pas të lobingën atë kon vike keq. A mo xharrahja? Po se kom ditën dok, me doktor me të bo dojshin tash. Po. Me, këtë qitë punish du me bon kirurgi, jo xharrahi. Po, dhe. Po s'kan ditën një herë. E. Hajde, po më qunë të Naimi, pe preki miqin, thash në rama, bre, se po më vje keq mu desh para Naimit, dhe vërtet është marre. Njeri më vike keq, me ti ma fort për që ta më vike. Ja, ke hajde ogje të hajde, ane, ane, ja, vallaj, thash, s'muj mu desh para ti, shka me bo, shima dritën. E bëjsha men se ta shimi dritën me ik. Trak e kanë shim dritën, po kjo më ka kap. Ha! Trak, edhe mi për mas nej, ku më ditë jam gërmus, ma kanë gjitë për hune. A grap! Po, më shua në që hune me ke kap, ti ka hi thik. Dhe o, më shua në më hunën, hec, ja lonë këti. Po e kanë konë dritën në mra huna. Apet, ma lidhi, ma kepi, këtu apet e kanë shim dritën, një më në më ik, ma kish pas kap dorën. O, dora, na Se me të kallzu varre ka, dhe në ashtë. Ra. Nop, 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 apet, se kur dje more mu desh është e ki. Po. Ma lidhën dorën, ma kepen apet. Shumë e Trak dritën. dritën, tu më në më ikë, më këthy kënej, po ku më di shumë ka kop këtë tak, tha, leje se femën ka ka. O, na jem sa djallë, jam pasha Zotin. E kanë kollë dritën, të më kanë kop, që ashtu më kanë botu livrit së net, po, më kalon keq. Sa da asaj dite? Jo, më la keq. Ha? Tash tha mas, nësi shnoshet, me shti në operim edhe herë. Dytën herë. Ku, ku, ku. Edhe herë në gërshonin, në rrupë se ka livrit të ishin djali. Ha? Apet, s'është mirë, he, edhe një operacion, tri herë. Kak, tri herë me të bo operacion, E ku me komën me ta prej njeri si e ta citrone. Ja. Po Me i bo ushtrimet. Po, po. E, dash desh ta m'ju kallzu. Për që ta s'pum po martohen edhe s'pum dujnë. Ha? Se më kalon sakat, e tash po thojnë edhe për Blerën, pse s'pi rrinë gratë, o martu një herë, o martu dy herë, o martu tri herë. Blerës ju baj be edhe që kja katra, treta, se lonë s'komi najtë. A di pse? Se te kjo o bo synet. E ti s'po provon hiç. Na shke, e po provu po s'po rrinë. Na shkemi bote se synet, të Naimi sakat na kalon. E kështu që e morë me thonë, e që gërshon të burë, që dënë, po hi edhe herë në dorë tonë, po s'ki shka prejtë. Ma i që to, se sakat na ke bo, dhe që to, A po shkojnë apo? po veç me dritë shym, A ka po ish me kap, kap. E, jemi rikthyer, kemi kaluar në momente promocionale. Ai tani më ka bërë emër në në një serial të realizuar nga skenaristi e regjisori e aktori Kalemi, Braktisja e nënës. Por sonte vjen për ta promovuar këngën e tij, zonja e zotëri, për ju, për ne, për të gjithë, Shaip Ymeri. Hajde, Shaip, një se edhe, në vonë shtie, Shaip. E Shaip, mirë se erdhe. Si je Shaip? Mirë. Si po kalon me serialin? Si po kalon me, ka, me Kalemin? Mirë. A është regjisori mirë? është shumë regjisori mirë. E skenarist është i mirë? Edhe ma mirë mos di ku më shku. Po, ma i mirë s'di ku më shku, ta jep tekstin qatë ditë me mësu. Qysh më, skenaristi i mirë ta jep një muj ditë përpara. Po, ajo është qaj, që ti thojnë skenarist. A që atina? Po. Ata, na vjetë të mësojnë, atë na vjetë të mësojnë. A e të vrejtë në raport me masën kur shëtit nëpër qytet faktin që dalja si aktor tani më, si njëri nga djemtë e këqij që braktisin nonën, ka bon ndikim emri jot, të njohin tani? Po, na jemi edhe më shumë se me këngë? Po, unë shumë kur dal në qytet, ma shumë ti rinia. E kam në këtu në Dardani, këtu më shohin apo se në qytet dikun dalin, ndërsa dje isha në stacionin e autobusave, isha tu prit një shok edhe më ranë do fëmijë edhe më erdhën a bën foto, bën foto, tash po më sot problem. Me, me sa i, do të thonë është vërejt. Po, po shikohet mjaft ai, ha? Po. Bukur shumë. Po është... Sonte po promovojmë një këngë të bukur të Shaipit që quhet? Kënga quhet Çike e mirë. Çike e mirë. Po. Është nga Kush është kjo çike e mirë? Është këngë është. A këngë është? Këngë është edhe është vizioni e ka bën Platori, Plator Abazi. A se mund të them po, çuni yt apo kush e ka shkru? E, Gzimi ma ka sjell tekstin. A Gzimi? Po, Gzim Berisha. Gzimi ka një mbiemër që ashtu, Gzim po, Berisha që e po. përshëndesim. Tani jeton në Vjenë, por edhe ka fatin e mirë, po shkruan shpeshherë tekste, besa bën edhe këngë. Po, të mira, i bën. Orkestrimin dhe incizimin? E ka Platori. Platori. Mirë boll, se e, e, e shifja që don të na thosh. E, po bukur shumë. Je i kënaqur me të? Do ta bësh uh, klip? Ë, klipin njerë nuk mundem ta bëj, jam me një... Po bën klip boll knena ime. Po, po, po bëj, po, ajo është arktrimit, kjo është profesioni im, kjo është profesioni im knena. Po, këtu e kam edhe nga komuna e Skenderajt, që më ka premtuar që ta bëj një këngë të mirë, edhe me videoklip, Tash ta Kanë me të sponsorizu, po, komuna e Skenderajt. Po, po, e, po, bukur shumë. Ashtu e përshëndes edhe ata të gjithë. A i përshëndet të gjithë ata, a ke folë me kryetarin? Me gjithë, kryetari ajo është, e kuptohet. Qershia mbi tortë, ajo vendos. Ajo është, ajo vendos dhe më ka thonë çdo herë që i... Që bën këngë, Se na, ka me të suportu. Edhe për filmin që i kemë në me braktisja nanës, tha shumë, shumë i mirë, tha jem krenar që je nga Skenderaj, që ke, që na ke që ke që na ke bo ne Edhe neve krenar, a? Krenar me atë punë, po e... tash këqyrëm, tash ndash këne, jam duke bo një kongë tash, këqyrëm tash, do ta bëj në Shqipni. E po bukur shumë. Atëherë, e promovojmë? Po, shkojmë. Na po ta lam skenën. Faleminderit. Do t'japim duartrokitjet e botës. Faleminderit Naim. Shaip Ymeri. Faleminderit. Çikë e mirë. Çikë e mirë prej nga je Si ti nuk kam pa në jetë Po du pak me fol Me ty se sytë në ty me kanë mbetën Sa mendoj që me afrohesh Aq ma shumë po me largohesh Zemra ime ty të don Me asgjë nuk e ndërron Jam i mirë, jam llokum Ty e kam kërkesa shumë Nëse don me kanë tërë jetën Duash me tregu vetën Jam i mirë, jam llokum Ty e kam kërkesa shumë Nëse don me kanë tërë jetën Duash me tregu vetën Çikë e mirë çka po pret Po du zemrën me ta dhan Ruje fort se po e vret Ti për mua jeta vet Sa mendoj që me afrohesh Aq ma shumë po me largohesh Zemra ime ty të don Me asgjë nuk e ndërron Jam i mirë, jam llokum Ty e kam kërkesa shumë Nëse don me kanë tërë jetën Duash me tregu vetën Jam i mirë, jam llokum Ty e kam kërkesa shumë Nëse don me kanë tërë jetën Duash me tregu vetën Jam i mirë, jam llokum Ty e kam kërkesa shumë Nëse don me kanë. E, A këna ja e. E po, ishte kjo e tëra. Flani mirë ëndrroni bukur dhe zgjohuni me faqen. Natën e mirë, mirupafshim javën tjetër.